Një iri u plagos me armë zjarri mbrëmjen e së hënës në Shkodër. Eduard Legndreja, 24 vjeç, u shëlluan në këmp pas një konflikti të çastit të ndodhur në lagjen Tre Herojt. Mësohet se 24 vjeçari u paraqit vet në spital për ndihmë mjekësore. Ndërkohë, policia ka identifikuar autorin dhe po punon për arrestimin e tij.